123 vende antare të Asamblesë përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara kanë votuar pro antarësimit të Shqipërisë në Këshillin e të Drejtave të Njerëzit nga 1 janari i vitit të ardhshëm. Mandati i Shqipërisë në këtë Këshill do të vlejë deri më 31 dhjetor 2026, njoftoi në një komunikat kryeministri shqiptar Edi Rama. Shqipëria ulet në Këshillin e të Drejtave të Njerëzit në OKB. Dje 123 vende, antarët të Asamblesë përgjithshme të OKB-s, votuan pro Shqipërisë, si një prej 15 vendeve që do të ulen në KD1 nga 1 janari 2024 deri më 31 dhjetor 2026. Bashkë me Shqipërinë pjesë e këtij Këshilli do të jetë edhe Bullgaria, duke mbushur kështu dy vendet e rezervuara për shtetet e Evropës Lindore. Antarësimi i Shqipërisë dhe i Bullgarisë ndodhi pasi Rusia nuk ja doli të riantarsohet në këshill, nga ku ishte përjashtuar në prill të vitit të shkuar, pasi pushtoi Ukrainën. Rusia konkuronte me Bullgarinë dhe Shqipërinë, por mori vetëm 83 vota, edhe pse raportohej se kishte udhëhequr fusha të ashpër për rikthim në këtë këshill, duke i u premtuar shteteve të vogla grur dhe armë në këmbim me vot. Por në prag të votimit, ambasadori i Shqipërisë në OKB, Ferit Hoxha, kishte thënë se shtetet antare të këshillit duhet të dëshmojnë që nuk janë gati për rikthimin e Rusisë.